Përshëndetje nëzënës të dashër. Mirë se po takohemi në lëndën e historisë për klasën e 7 me mua Afrim Gashin. Nga tema Perandoria Romake e Lindjes, Bizanti, Arabët, Slavët, kemi përzgjedhur njësinë mësimore, veçoritë e qytetërimit arab. Rezultatet e të nxënit në lënd për këtë njësi mësimore. Analizon faktorët që ndikuan në bashkimin dhe fuqizimin e botës arabe dhe ndikimin e saj gjatë mesjetës. Për të arritur këto rezultate, ju duhet libri i historisë klasës e 7, pletoria e klasës ose shtëpisë dhe një stilolaps. Veçorit e qytetrimit arab. Qytetrimi arab lindi dhe u zhvillua në gadishullin arabik. Kushtet natyrore kanë pasur ndikim të fuqishëm në krijimin e këtij qytetrimi. Pjesën më të madhe të gadishullit e zinin shkretirat, duke e bërë të vështirë popullimin e ti. Banorët e Arabisë ishin fiset beduine, nomade, pa banim të qëndrushëm, dhe fiset me banim të qëndrushëm, të vendosura në oazat që shtriheshin më tepër në pjesën jugore të gadishullit. Në këto oaza lindën dhe qytetet kryesore si Mekka, Medina, Fedika e tjerë, pranë të cilave zakonisht kryqëzoheshin rrugë tregtare. Popullsia e gadishullit merrej me blegtori, me rritjen e dhenve, deveve, kuajve e të tjerë. Bujqësi e tregti. Ata tregtanin me vendet pranë oqeanit Indian dhe detit Mezdhej dhe udhtonin me karvane, duke kaluar përmes shkretirave derisa vinin në portet bregdetare. Kushtet historike të lindjes dhe përhapjes së besimit islam. Lindja dhe përhapja e islamit. Lindja e fesë islame lidhet me figurën e profetit Muhammed. Përhapjen e fesë islame për te gadishullit arabik dhe me krijimin e shtetit të kalifatit. Profeti Muhammed, vitet 570-632, siç besojnë muslimanët, ishte i dërguar nga Zoti. Ai krijoi fenë e re, e cila u përhap shpejt në gadishull. Të gjitha rregullat e shpallura nga Muhamedi u përmbledhën në një libër të vetëm i cili u quajt Kur'an, që arabisht do të thotë lexim. Të gjithë pasuesit e fejs që shpalli Muhamedi quheshin musliman dhe feja vet u quajt islam. Muslimanët falen në ndërtesa të caktuara që quhen xhami. Pasardhësit e Muhamedit u quajtën kalif. Ata krijuan shtetin e tyre kalifatin, që përfshinte territore nga Spanja në Indi. Arritjet e qytetrimit arab në art, kultur,
shkencë. Nën sundimin e kaleve, bota islame njohu një periudhë të madhe lulëzimi, veçanarisht gjatë shekujve 8-12. U zhvilluan shkencat, arti, arkitektura dhe tregtia. Mjekësia njohu zhvillime të reja. Mjekët arab kryenin operacione të vështira dhe zbuluan shumë ilaçe të reja. I famshëm në fushën e mjekësisë mbetet Avicena. Librat e tij mjekësor u përhapën kudo në Evropë. Ata i shërbyen mjekësisë gjatë gjithë periudhës së mesjetës. Po kështu, letërsia njohu zhvillim të madh. Sot, kushdo mundet të lexojë me ëndje librin tërheqës 1001 net, i cili përmbledh pralla shumë të bukura nga popujt arab. Edhe lundrimi njohu sukseset të mëdha. Lundrimtarët dhe tregtarët arab kanë shkuar deri në Kinë, Afrikë e Indi dhe kanë bërë edhe zbulime të viseve të reja. Astronomët studionin qiellin dhe bënin harta të yjeve. Dietarët arab studiuan vepra nga Greqia e lashtë, Persia, India e Kina dhe i përkthyen ato në gjuhën arabe. Shkencëtarët arab zbuluan një sistem shumë më të thjesht numrimi, numrat që përdorim sot, 0, 1, 2, 3, e tutje kanë ardhur në Evropë nga arabët. Në foto kemi të paraqitur një xhami për falje nga muslimanët. Detyr shtëpije. Çfarë ishin kalifet dhe pse përmenden ata? Përmendi disa arritje të qytetërimit arab. Detyrat e bëra duhet t'i dërzoni në mënyrë elektronike të mësimdhënësi juaj. Ju faleminderit për vëmendje. Miru takofshim në njësinë e radhës.